Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Në videon e sotme do të bëj review-n e sponjit nga Wetnwild. Një vajzë nga ju ma sugjeroi në Instagram dhe atëherë më duk një ide interesante, thash pse jo. Atëherë, fillimisht do lexoj pak mbrapa se çfarë thot për këtë sponj. Unë e mora dje në darkë dhe po e filmoj videon sot, I bie të nesërmen pasi e mora, nuk e kam hapur fare, nuk e kam provuar fare, doja që çdo gjë ta bëja në kamera me ju. Atëherë, this holy grail blending sponge flawlessly applies makeup for a professional look finish. Provides a stick-free, effortless application. Designed with hydrophilic material to ensure less product waste. Can be used wet or dry. Ok, duket interesant. Ta shikojmë. Unë zakonisht I përdor të thatë këto sponjet, sepse një përtoj tajlak edhe dy I thatë të jep mbulim më të plot. Dhe tash me ju e dini që unë më mbulim të plot. Që në ka e vendosur në një kështu që unë nuk di si ta nxjerr, sepse problemi më I madh me sponjit është se duke qenë se kam thonjë, gjithmonë më ngulen thonjt tek sponji dhe sponji im prishet akoma pa u përdorur mirë. Një zhurmë. Në qoftë se dëgjoni zhurma të çuditshme, ju lutem më falni, por fryn shumë erë dhe unë jam në çati këtu, kështu që do ta përdor këtë sponjin të thatë edhe të lagur. Do të provoj të dyja versionet që të shikojmë se si performon. Pa humbur kohë fillojmë, do marr sërish fondatinën e Wetnwild. Ta shikojmë me fondatinën e vet. Do përdor këtë pjesën, ka një pjesë të shesht, këtu, do përdor këtë për anën e thatë. Okej, mendoj se e përhapi mirë. E përhapi shpejt, sërse mu desh shumë kohë t'i bija. Kjo fondatina ka mbulim mesatar, kështu që nëse doni ta bëni të plot, do vendet problematike. Do pak edhe këtu se s'kisha vënë fare, sepse lash mundon. Dhe, okej, këtu ka shumë pak produkt. Këtu. Ka shumë pak produkt, pra si që thoshte edhe aty, nuk e thith. Okej, nuk më duket keq, të them të vërtetën. Nuk e di. Prisja më keq. Të fus pak ballë dhe që kam mbetur këtu. Shikojmë mirë. Okej, tani do iki ta lag sponjin dhe do kthehem për krahun tjetër.
Okej, u riktheva dhe laga spongjin dhe u zmadhua goxha. Ta shikojmë se si do performoj me do përdor fundin. Do përdor fundin për anën e lagur. Pra, kjo është ana ku aplikuam fondatinën me sfungjerin e thatë. Dhe kjo është ana ku aplikuam fondatinën me sfungjerin e lagur. Mua më duket shumë mirë. Në të dyja rastet më pëlqen, e ka aplikuar mjaft mirë në mënyrë të njëtrajtshme. Kur ishte i thatë e aplikonte më shpejt, e përhapte më shpejt, ndërsa i lagur donte pak më tepër kohë për ta ngjeshur mirë. Por mua më duket mirë, ishte goxha lirë, ja vlen, sigurisht që ka më mirë se ky. Po për çmimin që kishte, tani nuk e di se sa do zgjasi, pasi materiali nuk është si sfungjerët e tjerë. Nuk di si ta shpjegoj, është pak si teksturuar, si me pore, nuk di si ta shpjegoj, thjesht të mundohem ta shikoni ju në kamera. Më duket sikur do prishet shpejt. Dhe tjetër gjë që nuk më pëlqeu ishte që bëj shumë i madh. Nuk më pëlqen kaq i madh, sepse në disa zona, për shembull kjo pjesa e hundës këtu me zi bën, apo ndoshta do shërbente kjo zona e sheshtë për aty. Dhe unë thjesht ja futa me këtë, sepse unë zakonisht përdor forcë për të përhapur fondatinën. Okej, zona e sheshtë do ishte perfekte për këto vëndet. Këto vëndet kështu, pak të vështira. Ta provojmë edhe me concealer. Po kësa radhe concealerin do ta provoj me të lagur, sepse unë e laga tashmë. Të shikojmë. Okej, dhe concealerin e aplikoj shumë mirë. Përveç për masave, që bëhet shumë i madh, unë mendoj se ja vlen, mund ta përdorni edhe të thatë, në qoftë se dhe ju si unë nuk e keni qef sfungjerat kaq të mëdhenj, sepse dhe i thatë e bënte punën shumë mirë dhe ishte më shpejt se sa i lagur. Kështu që në qoftë se doni një diçka ekonomike, unë mendoj se ky sfungjer ja vlen.
Kjo pra ishte video dhe për sot, shpresoj të ketë qenë e dobishme për ju. Mos harroni të bëni like, subscribe dhe të më ndiqni në Instagram. Mirupafshim!